Në Korçë dhe Pogradec janë evidentuar 7 raste me infekcionin e zgjebes, 3 raste që frekuentonin një konvikt turk në Pogradec, por që janë banues në Velitërn dhe Korçë, dhe 4 raste nga qyteti Pogradecit. Mjekët thonë se për të gjitha këto raste kanë ndjekur protokollin duke marrë të gjitha masat e nevojshme deri në izolimin e tyre. Sipas protokolleve të sëmundjeve infektive, janë lajmëruar mjekët e familjes për ndjekjen e rastit. Dy ekipe ka vajtur në Velitërn dhe një ka vajtur brenda qytetit pranë familjeve duke parë kushtet higjienosanitare dhe kushtet e jetesës të atyre fëmijëve. Ja, po, patjetër, janë izolim deri dhe kanë marrë mjekimin nga mjeku specialist dhe deri në shërim të plotë do rinë izolim. Mjekët këshillojnë qytetarët në rast se kanë kruarje të forta në duar dhe pjesa tjera të trupit, të paraqiten sa më parë tek dermatologu pasi në përgjithësi konstatohet një shtim i dukshëm i rasteve me infeksionin e zgjebes. Katër grupe nga shërbimi epidemiologjisë dhe shëndetit mjedisor në IVKSH-n e Korçës, po bëjnë krefjen e zonës në kopshet dhe shkollat për të kapur raste. Në moment që kanë shenja të tipit skuqje të lëkurës, kruajtje të forta, duhet patjetër për të vajtur mjeku specialist për ta kapur që është skabia apo është diçka tjetër. Në Korçë dhe Pogradec, ekipet e mjekëve po kryen kontrole të zgjeruara në shkolla të qyteteve për të evidentuar nëse ka raste të tjera me këtë sëmundje.